Rritje temperaturave në këtë pikë të nxehtit ka shtyrë kryetarin e bashkisë së Vaudejës që të mbledh në një takim drejtuesit dhe punonjësit e ndërmarrjes së ujit sjellësit. Gjatë këtij takimi, kreu i bashkisë Vaudejës, Zef Hila, ka kërkuar angazhimin e të gjithë administratës së kësaj ndërmarrjeje për të furnizuar me ujë të pishëm banorët në këtë periudhë të nxehtë të vitit. Të gjithë në radhë kemi një ngarkesë dobët gjatë kësaj periudhe, sepse nuk ka nevojë për asnjë lloj komenti. Por në këto kushte që qytetarët e këtij qyteti jetojnë në pallate me shumë vështirësi dhe të kenë 7 orë furnizim me ujë të pishëm është e patolerueshme. Nga ana tjetër, kryetari i bashkisë Vaudejës ka qenë i prerë duke deklaruar se qytetarët janë kryefjala e punës së administratës. Është kontrata ajo që dhe këtë kontratë ne e kena me qytetarët. Kjo nuk ka kontratë as me kryetarin e bashkisë, as me drejtorin, as me kryetarin e këshillit. Kjo është një kontratë që ne e kemi me qytetarët. Dhe çdo njëri prej nesh duhet ta dinë dhe ta vlerësojnë shumë mirë që pundhancit ton janë këto qytetarë këtu, që ne nuk po ju shërbejmë sipas nevojave dhe standardeve që kërkon koha. Edhe një herë, pundhancit ton janë qytetarët. Furnizimi me ujë të pishëm për banorët është një prioritet dhe janë lënë detyra emergjente për përmirësimin e situatës së furnizimit me ujë të pishëm për komunitetin si një shërbim i detyrueshëm për banorët.